Të vënju sjell ekskluzivisht intervistën me kampionin botëror të kategorisë junior në kickbox. Sportistët e suksesshëm tani një dekade tepër janë bërë simboli diasporës tonë në vendet perëndimore. Një yll i talentuar shqiptar që po paraqitet në qiellin sportive evropiane botëror padyshim është kickboksieri Lavdrim Rexhepi, i riu me prejardhje nga Kumanova që jeton në qytetin Vels të Austrisë, ku edhe po e zhvillon karrierën e suksesshme sportive. Sukseset e Lavdrimit tashmë kanë marrë dhëun sepse ai veçmë është bë kampion botëror në kategorinë ku garon. Ndeshja finale u zhvillua në qytetin Linz të Austrisë kundër një kundërshtari të fuqishëm. Kjo ishte ndeshja e tij e parë e zhvilluar në 5 raunde, sepse Lavdrimi zakonisht i ka korur suksese deri në raundin e 3. Mirë po fitoria në këtë finale historike për talentin Kumanovar asnjë moment nuk erdhi në pikpyetje. Pas kurorëzimit me titullin e kampionit botëror, emocionet e Lavdrimit ishin shumë të mëdha, ashtu siç ishte edhe krenaria për titullin e fituar. Ndeshja u mbajt në Linz të Austrisë, kundër një kundërshtar të fortë, e ka pas emrin Edvin Nuhanovic, dhe ajo u kon e para ndeshje që u mbajt 5 runda, përpara jam rre 4 runda, a vedin jo 5, kjo u kone para her 5 runda, din ka pas 4 emocione, dhe amo e kena kalu mirë, 3 rund ko mujt me kry ma herët, adin për me dorzu ai ndeshën dhe e kon fitu të një. Po kone një ndjenje shumë e ndryshme, pes para her me pas një rrip një titull botëror, po jam një shumë krenar. Kickboxit është një vlerë në gjenet familjare të familjes Rexhepi. Pasionin dhe admirimin për këtë sport Lavdrimi e ka të ngjizur nga tradita familjare. Qysh në moshë të hershme ai ka ndjekur nga afër ushtrimet dhe garat e babait dhe xhaxhait e tij. Kështu që mund të themi se kickboxi do të bëhet pjesë tetë e rëndësishme në jetën e Lavdrimit që nga mosha e hershme e vegjëlisë. Familja e tij janë përkraje shumë e madhe për arritjen e sukseseve të kurorzuara, tani edhe me medalje të ardhë, por kanë edhe shpresë në rezultate edhe më të mëdha në të ardhmen. Familja ime janë përkraje shumë, në çdo lloj rasti, dhe i kanë shpresat që do arritjen e majtë e sukseset. Në një sport të tillë kërkohet përkushtim dhe përkrahje e madhe. Përkrahja më e madhe për Lavdrimin është familja dhe shoqëria e tij. Por në aspektin profesional Lavdrimi gjen përkrahje shumë të madhe nga xhaxhaji i tij. Për çdo ditë bashkë me xhaxhajin bëjnë së bashku vrapin e mëngjesit, një stërvitje mjaft e rëndësishme për çdo sportist. Prandaj ai është mbështetje e madhe për karrierën e Lavdrimit. Nga fillimi xhaxhaji i tij ka qëndruar afër Lavdrimit, madje ka lënë pas dore edhe obligimet e tij për të qenë sa më në rrjedha me stërvitjet dhe karrierën e nipit. Ai ka qenë edhe motivues shumë i madh pasi e ka nxitur për çdo fitore. Dëshira e tij është që Lavdrimi të arrijë majat e karrierës. Besimi i tij vjen nga ushtrimet dhe përgatitja intensive e Lavdrimit, duke filluar me ushtrime qysh në orët shumë të hershme të mëngjesit. Çdo mëngjes me miqën tem, qomo bashk, edhe dalmi vrapojmë, edhe miqja jem është mas mu, unë përkrah shumë. Sfidat, kalitja dhe ngritja profesionale për Lavdrimin ka filluar me pjesëmarrje në gara të shumta. Oh,
Ndeshje që e veçon në rrëfimin e tij për TV News është gara më e fuqishme që e ka pasur me një kickboksier me komsi serbe me emrin Miloš Jovica, 26 vjeçar, ku lavdrimi ishte 17 vjeçar. Kjo çështje u bë shumë e ndjeshme. Gara duhej të zhvillohet në kohën kur lavdrimi ishte i sëmur për shkak të infektimit me virus, por ai nuk e kishte ndërmend të tërhiqet. Ndeshja ishte shumë e ngarkuar emocionalisht dhe e vështirë. Edhe më të vështirë ndeshjen e bënte fakti se gjyqtarja e lojës po ashtu ishte një serbe etnike, gjë që bëri loja të marrë ngjyrime të tjera. Pasi gjyqtarja mundohej të mbante anë ka bashkombasi i saj. U kohën me, kure kam pas ndeshën me Sërbin, ajo kohën i ndeshë për mu me e zoshme, adin, kam pas shumë emocione, edhe kam dash gjithë qysh me mahup këtë ndeshë, po s'kan mujt me arritu në, nuk jam dërzu e kam fitu prap, edhe një ofë për para ndeshës jam kohën i smut, edhe kemi menu mës me bo ndeshë njerë, po apet sa apet anje kena bo, vetë se unë vike i nati se u konsert për qëta kam dasht edhe më rrej me ata, edhe se jam kohën i smut, po e kena zhvillu ndeshën. Qenë me origjin nga qyteti i Kumanovës dhe i lindur në shtetin Austris, sigurisht se aspekti identitar ka qenë dileme konsiderueshme për lavdrimin. Kjo vije në shprehje më së shumti në çështjen e përfaqësimit. Dëshira e lavdrimit është që në të ardhmen si senior të përfaqësoj denjësisht shtetin am Shqipërinë. Këtë e shpreh me krenari të madhe. Lidhja emocionale me Shqipërinë dhe çështjen kombëtare lavdrimit i vije natyrshëm. Ai është biri i luftëtarit të ushtrisë lirimtare kombëtare në konfliktin e Maqedonisë në vitin 2001, Miraj Recepi. Për këtë arsye dhe pse i rritur në Austri, lavdrimi krenohet me traditat, historinë dhe lavdin shqiptare, si dhe dëgjon me ëndje dhe këngët patriotike me motive nga sfidat e popullit shqiptar dhe heroizmat e luftëtarëve për liri. Lavdrimi është tet i lidhur edhe me vendin e tij të origjinës. Për këtë arsye, sapo arrin pushimet vjetore, destinacioni i tij është Kumanova, ku qëndron me kënaqësi dhe viziton familjarët e shumtë. Ai do gjithçka në lidhje me këtë qytet, njerëzit, rrethin e tij familjar, por edhe angazhimet sportive që mbahen atje, ku bashkëpunon me trajnerin Bexhet Shemsiu. Kam qef shpesh me shku, sër që kam pushim, shkojmë pushime edhe i bëjmë Kumanov. Jena mësum për fëmijës me për babit edhe nanit me dhe shku në Kumanov në pushime. Edhe po, e du Kumanovën, a veden, jam mi lehtë shumë, i du njerëzit, edhe familjën poshtë që i kam. Po, edhe në Kumanov i kam ushtrimet me Bexhet Shemsiun, ushtroja gjë, është shumë trenjeri mirë, dhe sërë kërë t'jam përshim, është për mu edhe e gjenë kohën për me mështu. Ëndrat për karierë lavdrimi i ka të përcaktuara, a i synon të arri majat në sportin e kickboxit. Ëndra e ti është që të arri në Glory Kickboxing. Modeli i ti në sportet luftarake është Florian Marko, boksieri njohur shqiptar, edhe Shkodran Veselin e Vlezrit Beqiri. Andrat e mija e nërmal të më rikë në kulm në Glory Kickboxing, që është andra ime, kom qef edhe one me hi në qatë të organizat edhe isha allë do të bojmë. One si shembol e kam Florian Markon për para ku rrejnë në kickbox, po tash është në box, po edhe pëlqej shumë Shkodran Veselin edhe ato Vlaznit Beqiri, Shemsien dhe Hisnien. Po, nërmal.
më rrej për Shqipnia me flamurin. Po, unë përveç këti sportit, nuk angazhona me qëtërshka përveç punës dhe shkollës, edhe koha shkatë mjesë të këshyri me shvizu me familjen teme, me shëqin teme, a kështu qëtërshka s'du me bo, edhe ne kam zemër këtë sport të vishë qëta du me bo. Ndim shumë e madhe për karjerën e lavdrimit është edhe trajneri i tij Ismet Mandara, me të cilin bashkëpunon që 10 vite dhe kanë raporte teje të mira. Ai është shprehur se angazhimi i tij në kickbox ka filluar shumë herët në ekipin Taekwondo në Linz të Austrisë dhe qysh atëherë ka pasur talent të shquar në kickbox. Përshëndetje të gjithë kumanovarve, unë jam Ismet Mandara nga Linzi. Dua që t'ua prezentoj njërin nga kampionët e arshëm botëror, Lavdrim Recepi. Lavdrimi ka ardhë si djalosh i ri tek ne para 10-11 viteve, e që në fillim e vërejtëm se ky ka talent që ishte i përgatitur për trening dhe po vazhdon me sukses edhe deri në ditën e sotme. Për këtë talent që ka, qëllimi ynë është titulli botëror, eventualisht në për Evropë, në Hollandë, Japoni e vende tjera. Në kohën e fundit, rezultatet që i ka arritur mund të themi se bëhet fjalë për një luftar të vërtet. Sa i përket gjendjes fizike, Lavdrimi ka trup optimal të një boksieri dhe teknikisht është i përgatitur dhe i shpejt. Ka zemër dhe durim, çdo respekt nuk dorëzohet asnjëherë. Mendoj se Lavdrimi sa më shumë meçet të fituara që ka, ati i jepet një motiv më i madh që të ngritet shkallë për shkallë më lartë dhe të takohet me kundërshtar të nivelit botëror. Sa i përket disiplinës së Lavdrimit, është genial i përgatitur me çdo çast i kompletuar për trening. Tash planifikojmë më 18 mars këtu në Austri, ku do të garoj për titull profesional të peshës së lehtë, pastaj do të shkojmë në Kumanov më 30 qershor, luftojmë për titull internacional të peshës së lehtë dhe presim edhe garat e arshme për titull evropian, por varet se çfarë rezultate do të ketë. Dëshira jonë është që Lavdrimi të mbetet tek ne dhe unë të përcjell karrierën e tij dhe dëshiroj që ai të arrijë deri në ato maja që unë dhe ai i ëndrojmë. Lavdrimi para 10 viteve kur erdhi filloi të ushtrohej me mua, Taekwondo Leonding. Ka qenë shumë i vogël edhe ka pas një talent shumë të veçantë. Më vjen shumë mirë që Lavdrimi merret me këtë sport dhe shpresojmë të ngritet sa më lart me këtë angazhim dhe dëshirë të madhe që e ka për këtë sport. Fillimisht kur erdhi Lavdrimi e kemi parë që është shumë i talentuar. Kur ja vendosëm dorezat për herë të parë e kuptuam se është një talent që synon të arrijë majat e suksesit. Një nga trajnerët e Lavdrimit ka treguar për fillimet e tij qysh në moshën 7 vjeçare, kur edhe ka filluar me angazhimin në kickbox. Ai ka qenë dyherë kampion në Austri dhe ka përvojë të çmueshme në këtë sport. Ai ka fjalë të mrekullueshme dhe shumë shpresdhënëse për Lavdrimin. Sipas tij, nëse Lavdrimi vazhdon me këtë intensitet të zhvillimit profesional, ai do të bëhet kampion botëror. My name is Shenol Kitsildes, I'm 37 years old. I'm now 30 years in the business. I started fighting with 7 years and my first fight I had with 14 years. I had more than 16 fights. Then I was 3 times Austrian champion, one time European champion, and I have a lot of experience. If Lavdrim continues training like this, he will be soon a world champion, and he has a family, he supported them, and the only thing he must do is
keep fighting and keep training. Kickboksieri Shkodran Veseli ka përcjellur në ring Lavdrim Rexhepin në ndeshjen e tij që u mbajt kundër kickboksierit Yusuf Asante në Winterthur të Zvicrës. Me këtë rast, pat kënaqësinë t'i vizitoi edhe vëllezrit Shemsi dhe Hysni Beqiri, kampionët e Glory Kickboxing në Bazel të Zvicrës. Aktivitetet e radhës për lavdrimin janë në mars, ku në datën 18 në Linz të Austrisë do të përballet me një kundërshtar nga Kroacia. Gjatë verës e lavdrimi do të zhvilloj një ndeshje në qytetin e ti të originës Kumanov. Vada në Austri do të ketë me 18 mars në Linz, edhe aty e kam në ndeshën kundër një Kroatit, edhe aty do të fitojmë inshallah. Po e kam pas komën të lëndume, po tash e kena nisë që njavë apet ushtrimet edhe im fillojnë tash intenziv. Sukseset dhe mirënjohjen për shkatësit e lavdrimit e kanë shfaqur figura të rëndësishme brenda dhe jashtë Maqedonisë. Ai ka marrë mirënjohje nga kryetari i komunës së Likovës Erkan Arifi, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti dhe ish kryeministri i Kosovës dhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj.